Një tjetër treg me standarde dhe kushte më të mira higjienike, i është shtuar kryeqyteti duke rritur kështu sigurinë ushqimore për qytetarët e Tiranës, por njëkohësisht zgjidhe dhe problemet e zënies së hapësirave publike. E ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Serjon Veliaj ka inspektuar tregun e ri të fruta perimeve, i cili ndodhet në njësinë numër 2. Një tjetër treg me standarde dhe kushte më të mira higjienike i shtohet kryeqytetit duke rritur sigurinë ushqimore për qytetarët e Tiranës, por njëkohësisht zgjidhet edhe problemi i zënies së hapësirave publike. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Serjon Veliaj inspektoi tregun e ri të fruta perimeve që ndodhet në njësinë numër 2, ku vlersoi faktin se falë këtij investimi përfitojnë 52 familje, të cilat deri dje tregtonin në rrugë, kurse sot kanë mundësi të shesin produkte të tyre në një treg të posaçëm. Sot kemi një lajm të mirë, 52 familje që mbahen me produktet ushqimore, 52 familje që mbahen, duke shitur mallin që rrisin edhe që kultivojnë në fshat, sot kanë një të ardhme. Kanë kaluar nga rruga në tezg. Unë i di gjithë ata njerëz që në pamundësi për të bërë në një punë konkrete, vënë gishtin dhe vetëm tregojnë, kur i lën rrugë, thon pse i lën rrugë se na kanë pushtuar qytetin. Kur i heq nga rruga, thon pse i heq nga rruga, si janë gjunaf. Por nuk zgjidhet punët e shtetit edhe punët e qytetit me histeri. Po zgjidhen duke dhënë njerëzve një mundësi. Ai u bëri thirrje qytetarëve që të konsumojnë produkte të zonës duke kontribuar edhe në ekonominë e shumë familjeve. Dua të ftoj gjithë qytetarët, blini produkte e vendit, ndihmoni ekonominë e vendit, ndihmoni fshatarët e zonës së Tiranës, duke i lënë lekët brenda ekonomisë dhe jo për eksport, ne sigurohemi që dhe vetë marrin produkte cilësore, sigurohemi gjithashtu që gjithë fshatarët e zonës së Tiranës kanë të ardhurë dhe jetojnë me punë të ndershme.